Zdi-ti alë, ka me fun Gjermani se knoqe. Maria, ma rezoni, në zikë si kanove për shiton. Jo, bë se si kanova. Hëj shi, me më folë po, këto po knoqe. Në dhe më tëni, në atjes po gëtë zëj, atje me e për alaj në rujt. Po, këto knoqe, në ashta, s'jo prish pun që alë rezoni, shkë me zikë, po kësë vetë, në shë jeshtë dole me pim ka i kanë. Ajë këshi. Baba mërë gjinë, një ropi shmanë me ojë me ty në Kosovë. Ma mirë me shku në e farë Turkije, a Sponje, në ashta qëtu halete nuk i merë. O, nuk vijo në Turkije, Sponje, jo, nuk vi. Pos në qëtë Kosovë vijë, bëj pushimin. Qëre, për e sfarë, ojëre, qëre. Qëre, më knojsh, pre. Se që atje këka pak, ma ndryshe, po, qëre, sfarë, ojëre. Shumë? Qëre, si të nëzijet kua. Qëre, me herë, e një Kufirin e vogël zi, ne kishim rënë në shtëpi si po mbyn. Kufirin e vogël zi. Po bëm fund që ta prosa, gjen shtrella që të kufirin ti pekse zë nza ven kishëm. Jo çato e kumlon ku e helonte. Smore, a se ke marr heqa? Kumore me marr ti apo shet që spo ta vën mungë pek, unë çtu e alete s'di çish me nzoni krim në pek. Jo thotë edhe kufirin e zi. Nuk e ku marr. Po çka po të vim bre gjel çdo vjet që. As ko këto me bleja. Ko këto, ko po këto kërpja, thëmë që qëre e kom përru që to pi Gjermanie, po thëmë, a, vala s'ko me Gjermanie, kam modin e mirë. Qa ta e kom morë, pi Gjermanie, se di që ko këto për ngëm, e kelë shuit. Ju. Qysh bre ju, e rrymen? Ju, më që partë më e gjithë, se, po nani, edhe të kom thëmë, në rekë që tela të gjithë, ku kusujnë e me shu rrymen, atë me nëzë rrymen. Po që ata pa të thëmë në ty, se di që është rëzik, a unë më shku me shurit. Shë, ti po më thëmë shkëll shumë se po të të shpërveti, a? Po dhe... A në që qëtë, që po dhvi kjo qëtë ko gjenë, unë e me lotë e pia të kumë kaldunë, Gjermani, së në nuk lojtë e pia të. O, nuk e ku marë për ty, jo, po vlohët, ja për unë, a vlohët, se tha po pritej me qukiri në autolori, dhe tha po këm qef mi lo vetë këtë në shpe, tha e bema një qetë për atjeshe. Vlohët tonë, vëqë edhe mure kjo në mjetë pa i trupi Gjermanije gjithë, banesës, krejtë selin për gjithdo vjetë pjapin, a pi hupa, a pi hana, qka? O, ngëm, si të buhe teknologjia se kanë me zbolu këta qysh me pru banesën për atjetë, o pa ja pru edhe banesën se loqet, se si të vim më bë nervës e buhe fjollë këtu më pëshem. Pëshem, vala, që kjo pëshem, po e të me lëshu rrimin edhe ujnë, hajde. Qërë, po, zëtën, qysh më bë nervës.